Kjo është një pyetje që faktikisht është mirë të drejtohet një mjeku specialist, një psikologu, një psikiatri. Hoxha thot, lexo Kur'anin, sepse në Kur'an do të gjesh fjalën e Zotit. Kul len yusibana illa ma kataba Allahu lana. Thuaj, s'ka për të ndodhur vetëm sa ajo që ka shkruajt Zoti. Ky panik ataku ose atak paniku. Ky nuk është vetëm se pasoj e mosbesimit në këtë ajet kuranor. Një njëri që e beson këtë ajet kuranor, përse duhet të ketë frikë? Thuaj, s'ka për të na ndodhur vetëm sa ajo që ka shkruajt Zoti mbi ne apo për ne. Dija i tha, se sikur gjithë bota të mlidhet me të bojë të mirë që Zoti s'e ka shkruajt, s'kan mundësi me ta bëjë të mirë. E sikur gjithë bota të mlidhet me të bojë dëm që Zoti s'e ka shkruajt, s'ka për të ndodhur ai dëm. Wa ma asabe min musibatin fil ardi wala fis sama illa fi kitabin min qabli an nabraha inna dhalika ala Allah yasir. S'ndodh në një gjë e keqe në qiell apo në tokë, apo fatkeqësi apo diçka në qiell apo në tokë, vetëm se është më herët e shkruar në libër. Pra është e shkruar. Për këtë arsye një që beson në caktimin e Zotit, në shkrimin e Zotit, dhe se çdo gjë është e shkruar dhe se çdo gjë është në dorë të Zotit, çdo gjë është e planifikuar prej Zotit, nuk ka problematika të tilla. Thjesht shejtani është duke lozë futboll me ty ose ping-pong. Kaq, kanë futur dy shejtan mes, ti rrekesh me kap topin, ato bëjnë pasa me njëri tjetrin. Ose të kanë futur dy shejtan mes dhe lozin ping-pong me ty dhe ti ajo rrjeta e mesit. Kaq. Lën shejtanin me loz me ty. Megjithatë, ndoshta ka nevojë për trajtim klinikor dhe ne muslimanë nuk e përjashtojmë faktin që njeriu mund të ketë nevojë për trajtim klinikor, s'ka si problem. Se nuk është thonë që patjetër duhet zgjidhet ke hoxha këtë muhabet. Mund zgjidhet me ilaçe, mund zgjidhet edhe me problematika të tjera. Po unë mendoj se ai njeriu që e beson këtë ajet kuranor, ai njeriu nuk do të ketë problem. Për këtë arsye, thonë është mirë që njëri me problematika të tilla ta angazhohet me diçka që e nxjerr nga kjo lloj situate. Për shembull, ta angazhohet sa herë të vinë mendime të tilla, ta angazhohet që të falë dy rekat namaz. Ku mund të rrimë shejtani me los ping-pong me këtë person apo me fut mes me bë pasa me shejtanin tjetër që ky të rritur lot, sa ke shejtan ke shejtanin tjetër. Erdhën këto mendime, çoho me abdes fal dy rekat namaz. Vazhdojnë akoma me njëmë, qohë prap, falë dyre katë namaz. Vazhdojnë akoma me njëmë, qohë falë namaz prap. E djekë shejtanin edhe birin e shejtanit dhe dhurrijetin e shejtanit. Kështu. A mund qohë si një jo, kam frikse të të nodhe. A, thote, edhe i qikë, mas i qike, mas pak. E dyta, ta angazhohet me diçka që e lodhe dhe e mundon. Ta njërës këshilojnë që të dalin, bëjnë vrap, të ikin, të punojnë. E treta, këshillojnë mjekët specialist që jam të kësaj fushë, këshillojnë dushin e ftohtë. Ka një lloj kurimi, që është kurimi me dush ftohtë, dhe ne e kemi provuar me çun, këtu në ka para ca kohësh, e dhash numrin e Fationit. Tha e kam unë kur thot, ta nxjerr tha këtë lloj paniku, këtë lloj stresi, këtë lloj ankthi ta zgjat. E kam takuar çunin më vonë tash si e tha jam, elhamdulillah. Po unë tani nuk du të bëj specialistë, sepse nuk jam i fushës, po unë po them, një besim i fortë në Zotë, një dorëzim për para Zotit, një besim në atë që Zotit e ka shkruajt dhe s'mund të ndodhë në botë, e në tokë, e në universet dhe në asgjë, vetëm sa e që ka shkruajt Zotit, s'ka më vend. Ose në bytë e madhurim, e fillun, se njëre e kuptojnë, kër fillojnë rrymat të vinë, shko me abdes, ose futi dush mullit fto, thjelohu, edhe falë dyre katë namaz. Vazhdo menimet prapë, falë dyre katë namaz. Po ku ka shejton që rrimë me namaz, ku ka drejqë që i regjiston, namazit. Po ne e du më zhjithin këshu, ka ne i kokër ke hoxha, ka ne i buton që ta shty bo hoxha, ose shkatje ke klinika dhe të regullon e gjagje atje. Dhe të bësh 300 seanca, edhe për të shohë që shpia ka hyrë me morë kredi, me la seancat.
nuk jam kundër, ose unë kam thënë gjithmonë, njeriu mund ta ndjekë edhe klinikisht këtë pjesë absolutisht. Po unë besoj në atë që njeriu po të lexoj Kur'anin, do ta gjej përgjigjen Kur'an. Njeriu duhet të bëjë sebepet, ose me adhurim, ose me punë, ose me diçka tjetër që është, le të themi, mjeksi alternativ, edhe Zoti i Madh ka për të dhënë kurime, ka për të dhënë shërime. Në vend për ta futë shejtanët këtë mes, me bob pasa, ka për të majtë ky shejtanët me një takim që. E tjetër të me një takim. Që së mund ta morë topin tjetëri, për derisa është me një takim. I bë shejtanëve zbarë, rjeshti vetë gjithë.